Përshëndetje. Fillojmë deri në bashkëpunëtar për muajin maj. Në renditës. Pika 1 renditës. Mjaftimi I rendit fitës së vlerës. Jeni dakord me rendin e fitës? Pro? Abstenim një, kundra, s'ka. Pika 2 e renditës. Për miratimin e procedurbalit vlerës kaluar datë 29/4/2026. Jeni dakord me procedurbalin? Pro, abstenim, kundra s'ka. Projekt vendim për miratimin e ndihmës ekonomike me fond 6% të fondit kushtëzuar për muajin prill 2026. Miratimin e ndihmës ekonomike me fond 6% fondit kushtëzuar për muajin prill 2026 janë 10 familje, nuk ka ndryshime për këtë muaj, është e njëjti fond total, 23.853 lekë. Listën e kanë gjithë antarët e Këshillit Faras, me thënë që ka njësia administrative qytet, qendër, Lopës dhe Kollegash. Propozohet antarët e Këshillit ta kalojnë këtë pretendim. Kanë njëri në një përstuar? Jo. Njëri votim. Pro, abstenim, kundra s'ka. Në projë kisha kundra. Kundra të bërë shënet të shumë. Në shumë bërë shumë kundra. Jo më shëpër dhe kamera. Me jo neve në kamera po në shumë jemo. Kamera është kamera, jo në kam gjënë. I kanë pisu më. Kalojmë Vendimi I ndihmës ekonomike për përdorimin e fondit bashkisë së familje që do trajtojë ndihmë ekonomike për muajin prill 2026. Situata financiare është e njëjtë, 92 familje përfitojnë nga 93 në muajin e kaluar, vlera e legëve të një familjes ka kaluar 2 familjeve që e kanë parë sërish administratorët për të kaluar këtë fond lekësh, 2 familje me vështirësi më të madhe ekonomike. I keni listat I keni këtu tek njësia administrative qendrore të ndryshme, ne do t'ja njësoj, kështu që ka në një pyetje në diskutim? Jeni votim? Po. Pro, abstenim, kundra s'ka. Një mirator. Kalojmë e pika 6. E renditës. Për disa ndryshime Pika 6, pika 5. Për miratimin e raportit për monitorimin e vlerësimin e buxhetit për periudhën 4 mujore për 4 muajin e parë 2026. Spiron Mosbatim të programit të mbledhjeve të Këshillit Bashkiak të muajit maj. Komiteti të Ligjit të 2015 të Qeverisë Vendore, Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Menaxhimit Financiar ka paraqitur në kohë pranë Sekretarisë së Këshillit Bashkiak projekt vendimi për miratimin e raportit të monitorimit të buxhetit për periudhën janar-prill 2026. Projekt vendimi për të ndryshime në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 77 datë 2025 për miratimin e buxhetit të 2026 dhe projekt vendimin e tretë për transferimin e aseteve të financuara nga AKU dhe të realizuar nga Bashkia Independente. Në lidhje me projekt vendimin e parë për miratimin e raportit për monitorimin e vlerësimin e buxhetit për periudhën 4 mujore 2026. Është një raportim formal që Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Menaxhimit Financiar paraqet para Këshillit Bashkiak. Trekusit kryesor të kësaj periudhe janë buxheti për periudhën
4 mujore. Bugjeti total i bashkisë është realizuar në masën 37,2% nga 171.620 lekë të programuara, të realizuara nga 461.062 lekë të programuara për periudhën 4 mujore. Bugjeti pavarur, që është e rëndësishme për këtë raportim, për këtë periudhë është realizuar në masën 141.985.000 lekë, nga 441.054.000 lekë të programuara, ose në masën 35,8%. Transferta e kushtuzuar është realizuar në masën 21.856.000 lekë, nga 23.007.000 lekë të programuara, ose në masën 50%. Të ardhurat e veta për periudhën 4 mujore janë realizuar në masën 16.860.000 lekë, nga 21.660.000 lekë të kalifikuara në masë relative 77,8%, ose në baza vjetore 25,9%. Bashkangitur keni gjithë materialin të detajuar. Vlen të teksohet që kemi një uje të ndjeshme të detyrimeve të pravareshme që bashkia ka akumuluar nga fundi i vitit 2025. Vazhdojmë të ruajmë të njëjtin statut, duke qenë në një situatë normale të gjinjes financiare. Raporti i detyrimeve pravareshme ose stoku të tyre në raport me buxhetin e realizuar për vitin të kaluar është në masë 7,51%, që është një tregus shumë do vetënës të një performansë të mirë në financat e bashkisë së Shqipërisë për këtë periudhë të ardhshme. Mbarove? Pa. Një pyetje jam kështu, po, me ditë nga një pyetje. Pa më përzitur shpjegoj kam shumë. Pa vërteton mua që janë tjetër vërtet ai që dorë në mirat e kësaj. Më vjen kuptoj? Pa. Dhe gjitha të dorë në qora, unë edhe 5 herë tjetër. Dhe gjitha të dhënat që janë paraqitur në raport janë certifikuara nga Gjega e Tesarit në bazën e atë raportimeve 4 mujore. Dhe tabela e trebuzve financiare. E morëm. Në të njëjtën kohë ne operojmë ne në një kohë ne operojmë dhe me sistemin e buxhetimit vendor. Të gjitha dhënat janë në sistem online që konfirmohen para se ne të paraqisim për ato. Shumë faleminderit. Mirë. Ka një pjesë në një pyetje tjetër? Erdhi votim. Pro, abstenim, kundër s'ka. Mirë, miratorë. Kalojmë te pika 6, edhe në ditë. Për disa ndryshime në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 77, datë 22/2025 për miratimin e buxhetit vitit 2026. Pa. Nga analizë e udhësishme që ju kemi për treguar fiskale financiare të periudhës 4 mujore 2026, për një qëndrueshmëri fiskale se vendimin e shpenzimeve me prioritet për gjatë vitit ustrimor, kemi propozuar disa ndryshime në buxhetin e miratuar të vitit 2026. Tekstojmë se këto ndryshime nuk prekin treguesin makro të buxhetit, as në nivelin e të ardhurave, as në nivelin e shpenzimeve. Po janë disa shtesa dhe paksime midis programeve buxhetore dhe llogarive ekonomike, është një shpërndarje fondesh të kushtuzuar nga ndryshime në strukturën organizative dhe në nivelin e pagave sipas vendimit të Këshillit Bashkiak të miratuara dhe një mbështetje financiare për aktivitetet strukturore dhe artistike që do zhvillojë Bashkia e Tepëler për sezonin turistik 2026. Ne kemi miratuar strukturën e re organizative, kemi përcaktuar dhe nivelin e ri të pagave dhe këto kërkonin disa ndryshime për të balancuar dhe për të kryer për të alokuar fondet e nevojshme për përdorimin e këtyre shpenzimeve. Gjithashtu, janë propozuar që për të patur një verë sa më argëtuese dhe me aktivitete të mbushura sociale dhe kulturore në kuadrin e javës së Bashkë të Pelenës, kemi propozuar disa mbështetje buxhetore, të cilat mendojmë që do ta bëjnë të jetë sa më aktive dhe të gjatë. Dhe konkretisht kemi miratimin e një shtese në shumën 200.000 lekë për aktivitetin në kuadrin e javës së Bashkë të Pelenës, duke çuar mbështetje financiare në shumën 800.000 lekë
Sipas marrëveshjet me Këshillin e Gjakut për festivalin Bibliat e Laborisë, për faktin se si vjet nuk siguruam dot mbështetje financiare nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit për fonin ndriçimin skenik. Kështu që dhe kjo nuk është e mjaftueshme, por do bashkëpunojmë ngushtë me Gjakun për të realizuar aktivitetin në Tregusit e kërkuar, por mbështetja jonë do jetë në të ndërtuar. Pjesë e javës së Ali Pash të Perverës do të jetë edhe festime për 60 vjetorin e klubit të Dënçës, që është parashikuar të zhvillohet datën 22 qershor. Për këtë kemi propozuar për miratimin e një fondi deri në masën 300.000 lekë për organizimin të një aktiviteti përgjithos. Gjithashtu në kuadrin të kësaj jave, në bashkëpunim dhe me Gjimnazin Ambas Sheu, na është paraqitur një projekt artistik për një pjesë dramaturgjike, kur mungon fjala, i cila do shfaqet në datën 22 qershor, me një kosto financiare në nivel buxhetor 250 lekë. Pastaj shkëlqimi faktike do shikojmë në raport me dokumentacionin që do paraqitet. Ne këtu miratojmë vetëm tavanin buxhetor, ne miratojmë se çfarë do shpenzojmë si përshtatje. Pastaj në përfundim të aktiviteteve, në raportimin e punëve që do bëjmë, Drejtoria e Financave do të raportojë për nivelin faktik të kryetit të shpenzimeve për këtë aktivitet. Po, kemi në gjithë në pyetje? Po, osneva aty tek niveli i pagave, edhe pa jurisja në serve të unë bërë një pyetje dhe në Komisionin Ekonomisë, dhe tha që pagat janë bërë në bazë të pozicionit dhe në kurs. Në herë disa ankesa që nuk janë ngritur. Nuk janë ngritur pagat, po dhe janë zbritur, kanë dhe nga pagat në pashë. Ja këtë bënë masë edhe ku e ka gjetur të juristi, apo dhe ti pashë i kënë ato, apo ka për juristi. Paga në nga paga, ka pashë paga më lartë, të dinu se nuk ka nësi, po ishtë zbritur 100.000 lekë, duke njësën që paga duhet më rishë. Një, dhe ajo Iksi e ka pagën, atë e ka të deleguar, nuk e ka në bashkia, por ka më ka bërë. Për gjenë civile ka më bërë. Erdi. Ja ka që sfishe. Ne dhe pas miratimin nga juve të nivelit të pagave, i kemi nështruar e sekretare Këshillit të Lësh, i kemi nështruar një shqyrtimi dhe më të rëndësishëm në pozicionit. Nuk ka të pozicion. Se ti zbritet nga paga e mbashkë. Se pretendimi është nga Drejtoria e Burimeve Njerëzore, është se Nga Drejtoria e Burimeve Njerëzore. Se është trajtuar në një nivel të cilët nuk i ka. Po mi kjo pagë që e themuna, kjo është e deleguar, si ka mundësi që të... Por të them trojë, a i takon tek 3-3, takon 900.000 lekë, ajo merë 800.000 lekë. Këto do sa ne ishim që propozuam dhe i dham atë nivel pagë, dhe ishim që pam, tani jemi do të shikojmë që në Kosovë se po bëhet një riorganizim tek Drejtoria e Përditshme Vjetësisë. Jo se po pse ti zbritet nga paga e pashme? Në momentin e dytë nuk e pam të arsyeshme që i takon dhe ai pozicion pagë. Nuk është, ka të bëjë me një argumentim. Dhe me juristin e prefekturës, i Albona është asë prezencë, dhe kemi diskutuar, jemi në diskutim me Drejtorinë e Përgjithshme, që ku klasifikohet ky lloj pozicion. Dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Faleminderit. Erdhi voti. Pro, abstenim, kundra, ska. Ulati. Latif, lui e Ulati. Mbaj dorën ashtu që unë që pastaj janë merremi tani. Mbaj dorën lart që ti numëroj sekretari. Unë e ngrit nga kartoni, nisem prove. Mirë. Kalojmë te pika 7 e rendit ditës. Për transferimin e aseteve të financuara nga AKUK dhe të realizuara nga Bashkia Tepele. Transferimin e aseteve. Tani te transferimi e aseteve
I keni këtu shkuala është ujësjelësi Progonat, Zdëngaj, Sinanaj, ujësjelësi Nivicë Regjim me Zgoran Peshta, ndërtimi i rjetit të jashtëm për shtim të sasisë ujë për ujësjelësin Salari, pulizim dhe vendosje të masave në kolon të brendshme në qytetet e Pelerës. Kto janë asetet që duhen transferuar e shoqëria Salaritive. Komisioni ndelur ditën 26 e diskutoi këtë vendim dhe të dhajnë propozim për aparatin e bashkisë që ujësjelësi Sinanaj të dalë nga Progonat Dënga me i cili ka mbaruar, ujësjelësi Peshta me Zgoran të ndalë nga vendim dhe ujësjelësi për vendosje të masave në kolon të brendshme në qytetin e Pelenës, pasi nga shumë problematika të qytetarëve që na kanë thënë këto nuk kanë mbaruar, nuk e di është marrë në dorëzim nga grupi punës nga bashkia, por në ndjenin tonë nuk kanë mbaruar. Sinanaj nuk furnizoi dhe nuk ka ujësjelës, ata banorët atje marrin nga burimi i ujit, meqense janë edhe vetandej, në Nivicë Regjim, po ashtu kështu e diskutuam me anëtarët e komisionit dhe vendosëm si propozim që të ndalë nga vendim. Nuk e di anëtarët e tjerë të Këshillit janë këtu. Në qytet jetojmë tërë, se cili ka një zonë administrative që e di është bërë investimi dhe të kalojnë ato që kanë mbaruar, të tjera që nuk kanë mbaruar, nëse ne i kalojmë tani në aku, nuk i kërkojmë më. Edhe patunat çmimi jon tjetër me sa dion. Çmimi është joni është 500 metro kace për metër. Kështu nuk do doja pyet mos ka rënë fare si projekti. Drejtori direkt. Është sinimar. Çfarë lexuam ne këtu është transferimi i aseteve të financuara nga Kunë. Me të ne transferojmë asetet. Pjesa tjetër që ne si antar këshilli kemi kërkuar që të na vinë përfaqësues nga ujësjelësi, na erdhën dhe nuk na thanë asgjë para i dhe ne diskutojmë një herë pjesën që kemi marrë në dorëzim dhe janë bërë këto nga firmat e para që duhet të verifikuar grupi punës dhe unë mendoj që meqense ne kemi problematik nga shumë banorë në këto zona, edhe një grup nga anëtarët e këshillit të çojnë ta verifikojnë që janë këto ujësjelës apo jo, sepse unë nuk e di domethënë janë marrë dorëzim apo jo këtë pjesë. I ka kërkuar edhe drejtori që të sjellë shkresa për kace, në ndjenjit me i ka sjellë, por puna qëndron që se di, nuk jam e paqartë. Ne u shallë u shpëtë. Kisha dhe i pjëtë, po për një vje me këtë ne duhet të përfaqësues këtu bashkë me projekte. Çfarë kanë bërë nuk dim çka kanë bërë, dhe çka kanë shkruar. Ne nuk dim çka kanë projekte. Për shembull, klasën me që unë jam kam qenë në atë. Ka pasur të vendosur maca tek depo në hyrje, në dalje të depo, në hyrje dhe. Po në dalje të depo për hyrje në qytet, pak më të vëllë. Kanë pasur, s'kan pasur. Qose kanë pasur, sot unë di që nuk ka. Megjithatë, na duhet të zbër një përfaqësues i firmës apo i projektit. Gjoj çik spiron. Mund të sqaroj. Unë këtu do trajtoj vetëm aspektet financiare, aspektet e menaxhimit të aseteve dhe nuk jam i autorizuar që të jap shpjegime të nivelit teknik. Çfarë qëllimi ka ky projekt? Ky projekt ka që këto asete, të cilat janë realizuar nga Bashkia e Pelenës, janë të financuar nga Agjencia Kombëtare e Ujësjelës Kanalizimit. Në përfundim të procesit të tyre, siç më kërkua edhe në vlerën e drejtë në vlerën e komisionit, unë kam bërë dosje për kasë për secili objekt, me dokumentacionin për kasës, Bashkia ka zhvilluar këto investime. Është lidhur procedura për prokurim. Është lidhur kontrata me firmën zbatuese. Është përcaktuar mbyllësi i punimeve.
janë zhvilluar punimet, janë zhvilluar situacionet sipas të gjitha rregullat financiare. Është kualituar objekti. Kemi bashkangjitur aktin e kualitimit, aktin e marrjes në dorëzi. Ka një veçori për disa objekte që të cilat do t'i shpjegoj më poshtë. Po këtu nuk ka të bëj fare me ato çështje që me të drejtë ju i ngrin. Nuk ka të bëj. Nuk mund të mbajë në kontabilitet. Dhe në pasurat e mia financiare, të mia të bashkisë, më falni pjesë për këtë, që asete të cilat nuk i administrojnë. Jam shumë dakord. Nuk i administrojnë, shumë që nuk ka të bëj vetëm me anë. Unë si të vepër si qytetari thjesht. Ka të me shoqërinë usjellës kanalizime e cila s'kam se shoqërinë ato pa ja kaluar, çka kaloi asaj ato. Ato vendor. Ashtu është politika time. Kërkesa raportoi X-i për parimin shërbime të ne kemi pasur një korrespondencë. Unë kuptoj shumë mirë. Kemi pasur një korrespondencë shumë të tekstuar me agjencinë kombëtare. Kërkohet në është kjo bëhet në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave numër 302/2022, i cili përcakton organizimin dhe funksionimin e sektorit të usjellës kanalizime dhe rolin koordinues mbikëqyrës dhe monitorues të agjencisë dhe detyrat përkatëse që ka shoqëria. Unë kam këtu aktin e themelimit të shoqërisë, ekstraktin historik dhe pjesën e kontributeve që ka Bashkia TPL. Ky transferim ka të bëjë vetëm me aspektin teknik financiar. Se nuk mund, se këto do abandonojnë një investim që është me vlera 2, 4, 6, vetë gati 7 milion euro, që do abandonojnë post nuk kaluar në inventar dhe në shfrytëzim të atij që ka për detyrë ligjore të realizuar. Nuk ka të bëjë ai me po kjo polisi vlera e lekut po kur them polisi të gjithë qytetarëve. Pse të diferencojmë unë si një njerëz, në thojë se na një njerëz dhe më mirë, po tjetër shpimi në faturë, tjetër shpimi në doktor, s'ka të bëjë fare me këtë çështje për cilën kam marrë. Po të kuptoj se kjo është vlerë kapitale. Kjo është kalim kapitale. Këtë vlerë që ata kuptoj aq mirë sa nuk e di se sa më të se kjo e kuptoj. Duhet ta hedhë, duhet ta hedhë në komunitet. E kam një formë bloku në dorë sot, se po e kalova dhe... Jo, bloku një për bashkisë në kjo kanati. Jo, se ka në interes. Edhe që ose ka bashkje, edhe që ose ka bashkje, se duhet marrë një si për riskun kur punime si ka përfilm. Nuk ka të bëjë. Qa ka mëse, që do ka të është? Tani, do të shpjegoj objektet nga një. Jam para po se më Do të shpjegoj objektet nga një. Rekonstruksion të vjetit të jashtëm dhe të brendshëm të usjellësit në fshatin Sinana i Dënga dhe Progonat. Po. Është tërësisht i përfunduar. Është i audituar. Jo, Sinana nuk ka. Sinana nuk ka usjellës. Faza për të cilën është financuar. Ka kapur vlerë 127 milionë. Ka posë të Tani, përsa i përket Sinane dhe Peshtat, me Shgoranit dhe Luatit, rrjetin i brendshëm, është faza në Sinane është faza e dytë, që është projektuar, është gati për financim, dhe në Peshtat është faza e tretë, është rrjeti i brendshëm, Peshtat dhe Shgoranit dhe Luatit. Po janë këto faza për të cilën u janë prokuruar dhe janë zhvilluar investimet janë të realizuara. Këtu një sekund, e tabela thotë, rekonstruksioni i rrjetit të jashtëm të brendshëm të usjellës së fshatit Sinana, Dënga dhe Progonat, mbetur pa financuar zero dhe shënime nuk ka, domethënë që është në fazë. Nëse siç është këto 2-3-4 që nuk është liruar nga garancia e punimeve, do ishte edhe kjo. Është objekt që është certifikuar përfundimisht dhe është liruar nga garancia. Për 3 projekte, për 3 objektet e tjera, ne nuk kemi liruar garancinë e punimeve për atë që tha dhe zoti Larka, që ne jemi të dashur që në çdo kohë që mbajmë autoritetin operatorët ekonomik, diferencat që mund të jenë lindur problematika e qytetit. Vetëm objekti i parë është i zhbllokuar tërësisht, ndërsa objektet e tjera janë të bllokuara garancia e punimeve nga bashkia. Por nuk ka të bëjë me transferim. Nuk lidhet me transferim. Po ushit ju ku pastaj, se nuk e shkoj më neve. Nuk është shitje. Ka në shqipë. Ka të në shpamë përgjësit. Këto lekë janë financuar nga Agjencia Kombëtare Ladi.
Këto lekë ja financuan nga entiteti shumirëse, nga Agjencia Kombëtare. Dhe ai kërkon tani e realizojë investimin. Po, çoj atje ku duhen lekët, ai që e menaxhon sot asetin. Se ka mund më mbetet kod asetit. Po s'është realizuar komplet investimi. Po a keni marrë pjesë në Po, do të mirë. Po, 10 për shpizën nga një që s'ka përfunduar dhe është një pjesë të pavarur. Punime që janë prokuruar dhe që është një kontrata, dokumentacione që janë certifikuar, nuk marrë gjysmë e fshatit Smerro. janë certifikuar për Po projekti tani është për gjithë zonën ose nuk i Zëndaj. Vetëm në një pjesë. po, është faza e dytë e shqatësina. Po të marrësh me tani telefonatat që janë aty, Ka këtu, se do në sërë pa projekti. Kam të ushtësi si dëmë. Ushtësi dëmë. Ky thot një pjesë e fshatit nuk është bërë investimi. Sepse s'marrë do ujë, dhe të bracë, dhe të bracë. Ashtu do të bëjë. Po prandaj ka dhe duhet të bëjë një interpelancë. Ky projekt vendim nuk ka të bëjë me zyrtarinë e ushtrisë e shoqërisë. Ky ka të bëjë me bashkinë. Edhe një kërkesë, Jo, se ka marrë bashkia të procesën edhe me ato. Janë audituar, janë bërë në vetë probleme ore. Shpiro, shef, ne si këshim duhem të vinë një territori rajonal, bashkë me përgjësi. Edhe këshim të lepë se kërkemi të mbulje në qytetarë për pagesën e sepse shikojmë në zonat rurale, pjesët e madhe, dhe sa bashkësh me 27 lek, dhe që lek është me 50 lek. Dhe kërësisht këtë diferenci. Dhe pasur me ka. Po shumë Barojnë më të rrë dhe barojnë, që si të durim në obredi, më të barojnë fjallë pas dhe përmëri. Dhe ne si këshim bashkja, kemi dhe kemi shumë gjuar qytetarët, zonët, dhe si dhe më zonat rurale që ne kemi qënë. Dhe edhe me kryetarën e bashkisë, ne duhem ta kërketin e tjetër të drejtori rajonal dhe përgjithësi të japin informacion me pyetjen përpej këshillit. Jo të dërgoj një fajsus tjetër, por duhet të vere në stafin për dhe llogarit. Edhe një pyetje tjetër, se kjo është bërë. Por këtu qytetet e Beresh, bërë një gjestë publike në ushtrisë. Se kemi të gjuar shumë zëra që është bërë të gjesa publike dhe gjesa publike më këtë bërë me 15-20 vetë. Gjesa publike të bërë me gjithë qytetarë në zonat urbane, në zonat rurale. Se shkojnë, një pjesë më madhe kemi... Më thëjë qytetarë për Spadino, ishtë adje në fshatë në vicë, pagojnë për shumë ullë të atësi. Jo, të fish, unë për vetë. Skandal, nuk jam do të më një do të ullë. Po kurojnë vjetë që se ka bërë investimi normale, dhe të bërë një bërë investimi, vjenë a baje mani po e një vicë. Pa, kore, Nuk të vine mirë, për mëna një vicë, po që si ka dhe të tarifë, po e s'ka kohë, hajda bëjë për gjithë qarë me 5.000 me 1.000, këtë një që ka 2.000. Po e se kjo është diferencim. Shmimi 1 lakë ujë në Europë për djetë me ta. Nuk janë kërkesat tona, janë kërkesat e qytetarëve. Dhe ata nuk të në nësi këshilë, se ne atyre me shumë sport e kaluam dhe me 300, ata jo që s'ta pjotu me 300, bëjë me 500. Dhe ata që dorë si këshilë, që e primosën për 300. Nuk është jo. Ata nuk është ato, asa Jo pjotu. si është problemi nga ditani, se e thamë dhe atëre. Ajo ishte për djeni, nuk ime për djeni, vjesh në djeni në këshilë, që çmimi do kërkohesh në ajo bordi, në bordi, si quhet ajo e ujë, do kërkohesh rritje çmimi, dhe vjesh në djeni këshili, por ne s'kishim një dorë që ta ndalojnë. Kemi një përfaqësues në bordë. Ai Nuk ka bim përfaqësuesin e bordit se s'kemi pas asnjë. Tani nuk e di kush e ka fajin në të mes, kërkojnë. Prandaj duhet kërkojmë interpelancë me drejtorin. Tani problemi është atë zotrim dakord bën kërkesën që duam drejtorin për disa ankesa që ka këshilli ndryrje me ushtjesin. Tani sot, që mos dalim në anën e ditës, kemi këtë dokument. Kush ka ndonjë për të shtuar apo ndonjë pyetje ndonjë gjë dhe pastaj ta hedhim votim që ta kalojmë të si projekt vendim. E dëgjua dhe matitët që ata, ka edhe të gjithë prantarët e këshillit ka probleme me këto
sepse ne transferojmë Ata kanë një pjesë. ato investime që janë bërë nëpërmjet vetë kësaj drejtorisë së përgjithshme të ujësisë kanalizimit. Ata e kanë bërë investimin. Se kanë bërë me fondin e bashkëja për një vit. Tani këto asete janë Unë e thash me ndryshime. Më dëgjoni një sekondë. Tani këto asete e dëgjuat ma pitër, po atem dhe unë. Janë asete që bashkia nuk i kontrollon dot një dhe pavarësisht mangësive që mund të kenë ato, ne ja transferojnë ujësisë kanalizimit drejtorisë dhe ata pasaj do bëjnë plotësime e këtij investimi. Do me nëse ka mangësi në vendosjen e saatëve, ajo drejtori do t'i vendosë. Ose do atriboj firmës nëse ka pas firma. Ai do thot, derisa e kalove, e ke janë të Do të ke marrë dorëzim. E ke marrë dorëzim do. Ore, më dëgjoni se nuk ka lidhje me dorëzimin. Po ka ose nuk ka. Kjo ka lidhje, kjo spiro, po dëgjoni që. Në momentin faqe. Ani ne themi që ashtu ka qenë dhe ujë atë. Më dëgjoni. Ore, ne kemi që ndonë për ujë. Ore, këtë që kemi ndodhur tani. Gabi, ka mundësi të mbaroj më. Fole ti dera. Mos e bëj tani me zhurmosa. Ajo kaloi, ata që deshën ta kalojnë e kaluan. Ata që s'deshën votuan kundër. Ne këtu jemi me vota. Tani këtë vendim ta hedhin votim, edhe juve tani mendojnë vetë, po bashkia i ka ngarkesë këto, nuk ka çu bëj këtyre investimeve. I ka ngarkesë mbi vetë. Bashkia nuk i plotëson dot këto mangësira që thoni juve. Ta shty dhe një muaj. Ti njoftohet firma, ta shty dhe një muaj. Po dakor mo, por ta shpreh me vota të Muaj hit të parë propozimet i bëri kryetarja e komisionit. Në rregull. Ile pas, unë që jam pro asaj. Jo se pasaj do në shkot ajo automatikisht pasaj hit. Tani i pejtë shtu propozimi. Po ti propozimin e vetë, bëni propozim. Cile do ta hedhë në Po më dëgjoj, dakor. Ai propozimi është bërë, ajo që thot Matilda u orienton juve që ne si komision nuk jemi dakord që të kalojë ky dokument. Dhe juve e vlerësoni se e jep votën pro abstenim apo kundra e diti tani, nuk kemi pse hedhim propozimin. Ajo sekretari komisioni u tha juve që ne mendojmë që ky dokument mos kalojë deri në momentin që ta vi, një sekond, deri në momentin që ne ta vi çdo të vinë veç e veç këto. Sipas asaj, ujësirë që proponati ti dokument në vete, këtë vinë të ndara, këtë propozoj ajo. Tani, në qofë se ju jeni dakord që ta kalojnë, grem e shprej me votë, qofë se jeni dakord, prapë shprej me votë. Tani, ka një mendim tjetër ose ta hedhin në votim. Ky vendim të kaloj, apo jo? Unë e me të kaloj Mund jetë ngre një komision a këshillit të verifikon. Këtë verifikon. Këto investimet janë bërë. Po këto investimet... Po të pyes nuk të vrapa. Po jo, ne nuk kemi... Shiko se t'joj që i theve një shumë, nuk kemi për shumë, ne kemi për debat, nuk ka lidhje shoku. Prandaj po them dhe nuk verifikojmë neve tani investimi që është bërë. Ne sjellim zërin e qytetarit që ne nuk kemi ujë themi, nuk kemi saat në qytet, këtë themi dhe nëse se ne e kemi marrë ai grupi teknik që e ka marrë dorëzim, të na vi këtu dhe të na sqarojë. ZMZ, çfarë pyetje kemi ne se aspro nuk na sqaron dot. Vetëm nëse është marrë nga grupi teknik në dorëzim 1, 2, 3 pallate që janë bërë sjellsa të vinë. Të bëj një pyetje. Saati te pallati jote, po që është për investim, saati e si e paguar ujë. Po ai grupi të vi këtu. Tani një problematik. Problematika është kjo. Këto asete që janë krijuar dhe realizuar bashkitë e vete. Nëse do qëndrojnë këtë gjendje dhe shkojnë deri te abandonimi. Do dalë një fiksuar se ai do thojë nëse pastaj se dhe kur ta thrasin që do jemi ne prezant aty bashkë me drejtorin, do thojë që jo mos do të vini. Bashkia e Veles mi ka pëlqyer mua. Këtë investim për të pajisur, më falni se për të pajisur gjithë qytetarët
e qytetit në Tepelen, kush e ka bërë? Ti investim kush e ka bërë? Ka një fish, është Arkohuja, Bashkia, kush është? Këta të na vinë na thonë që ne po kemi quar gjithë banorëve në Sinanaj ujë në përshpia, gjë që s'është e vërtetë. Dhe ne themi po ne këtë e kalojmë shumë bukur dhe ta marrin ata takus, sepse Arkohuja është prapë që ka bërë investimin. Ata të vinë njërë na sqarojnë ne dhe ne t'ua delegojmë. Bashkia ka plotësisht të drejtë që t'i transferojë asetet. Për këtë nuk jam kundra, por ama nuk kemi ç'a transferojmë ne, sepse dhe ata dhe zotrit të tonë, shko ky si projekt nuk ka mbaruar dhe ti ma delegon mua. Dhe ata nuk do pranojnë një farë mënyre, nëse supozoj që s'janë ata investitorët, jo që mund t'jenë ata investitorët. Kështu që neve duam një informacion nuk kemi qartë. Duhet ishte një nërja këtu specialistë për ato, se kemi duar dhe në dhëmën që kemi të takime, në dhëmën, pastaj si në dhëmën që kemi duar, në thonë që ka patur banor që nuk ka lidhur kontratën me Rusisë. Kjo dhe kjo. Nuk kjo dhe kjo. Dhe themi ne s'ka unë, në qoftë se nuk lidhet kontrata me Rusisë, jam revojnë. Dhe nuk kjo dhe kjo. Dhe do ta marrë që në spiro mundas, në sqaroj që në një ishte dhe mërë një sqaroj. Ky dokument është këtu. Ato komisioni kanë zjerë disa gjëra që u ata që tuat që ta vinë të parë. Tani, ta edhi në votë, se diskutojnë, tani ju e keni në dorë. Qo se doni, kaloj, do ngrini provë. Sjeni jeni të dyshuar, vini abseni, nuk jeni dakord, kundra, dhe me vot do shpret ajo kalon, apo nuk kalon. Eri votin tani, atëherë. Kur e shpret me voto, nuk jeni dakord, ngrin kuqen atë. Shkrim kuqe mos e dakord. Ore, në qovë se ky dokument projekt, në qovë se ky ti e ka thënë kryetari komisionit, i duam të ndara si investime. Tani, në qovë se ky projekt nuk kalon, atëre bashkia do i bie të ndara, si që kërkoj shqe. I dheni në votë, rini vota, pro. Dale ore bani, ore, pro sa janë pro. Pro sa janë. Një dhe dy. Dy pro. Absenim nuk ka. Kush e një absenim. Kundra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kja kjo tani që du ta diskutojnë 1 milion euro. I thuaj tani çfarë do bëjë ai Sofia, ti ndaja ose ndaja? E mori vesh, ai që bëri më shumë pyetje votoi pro. Ai që bëri më shumë pyetje votoi pro. Ka një pyetje. Aty duhet Atë si do të provojmë? Çfarë Komisioni ka kërkuar që këto investime të vinë veç jo një dokument. Tani komisioni ja ku i ka dosën, marrë ekspert, ti verifikoj, e ngatëruar. Nuk ishte aspekt financiar, nuk ke aspekt teknik. Me një rata është tani çfarë do të bëjë administrata Këto investimet vinë veç e veç. Progona vinë vete, rënda vinë vete. Jo, ne kam të kalojnë ato që kanë mbaruar dhe jo ato. Me do të hiqen nga ai prevenit të sponsorë. Tani kanë mbaruar të gjitha o matika, nuk si ngatroj gjëra. Në vendin tënde kanë mbaruar. Po në ndjenin të bashkisë. Në vendin tënde si qytetar nuk po flas me bashkinë. Ti si qytetar kanë mbaruar. Po ne bashkë ishim komision ekonomie dhe te asu te pallati nuk kam saate. Tani bashkë ishim komision ekonomie. Matita, e fusi çështën në një bullishë, nuk do të dini dot, as juve nuk do të dini dot, jo se ne. Sa unë si administrat kam mbaruar le të vinë aty. Nuk më stoprishin në një punë, në kuptimin e eficjenca do të qenë që një ideja e kemi me sa diskutuam, se unë isha në atë votova kundër, më dio me vëmendje dhe kam bërë një veprim kundër bashkisë time. E kuptoj mirë ka kemi nuk. Por, u vot një ide këtu që të ndërjet një komision të verifikoj sa hapët, ujë në një vit, të provonat, një komision, dhe nuk qenë një kamet i marrë, kjo dhe një ide e jashtëzakonshme.
5 miliona rrasë pas të vinë se. Ndaj jush në bëti dhe prim jo normal. Ndaj bashkisht, i përgarojmë këtë dhe ka jo. Por da të verifikoj këtë unë. Se unë se di nëse është apo jo, ma kuptove apo jo. Doktor, në këtë rast neve... Ne hodhëm atë pasaj kundra pro, po doli e gjitha doli pasaj jashtë... Doktor, jo, në këtë rast... Komisionu Digjo që ato të në këtë rast, ne nuk marim në dorëzim këto investime. I verifikojmë orë Po nuk i marim në dorëzim me... Po ne nuk i marim dorëzim me i heqi. Unë komisionin e ngre kur unë do marrë një investim në ta marrë në Gahim. Atere votoj kundra, unë së shbërë pra, tani një transferoj. Ky investim, sa do kej që t'jetë bërë, unë e heqë nga kërkesa ime ja qoj usjevë. Ne do lironim bashkim nga nga kërkese tërë. Ka që do bërë. Kemi qatë me komisione tani, mos bëri tani. Tinua që e kuptoj, votoj pro. Edhe unë pro votoj. Jo më të plëqim më tani, ajo është asetet që ka bashkëja Karionë të Pusjesin, dhe neve të lutem. Dhe neve, pasi ta kalojmë mendimimë, pro, ne grëm një grupë si këshim, jo për të mirë e qytetarve, dhe nëse të vjej drejtori, Ragnar, do i temi, asetet e bashkës si nisën, na jetë se... Orbe, më nuk edhe unë thash, që neve e kërkuama. Te pika shtë. Administrator, si do t'i vi, do t'i detyrat e të nërkoni, se do t'i përsëri me këtë përmendim. Të ndajnë. Do vi si do operojmë. Të ndajnë. Mërzoj një përvendim që s'kishte të ndajnë. Si do operojmë. E pra dhe është dhe pasjarëm këtë që ta shumë. Ja do vi aji. Ne nuk marim gjëra në dorëzim. Po ta mirim dorëzim, po dakord me nuk kemi dakord se pse si bërë i Se ti s'ma ke bërë. e heqim. Ure po ti s'ma ke bërë. Po e heqim në nga kesa. Po e heqim ja çoj kujtë. Ati që u mbyll ajo pikë, u mbyll ajo. Ajo tajuan që po t'jenë të ndarë. Edhe pasata të kalor. Orbe, të lutem, të dalësh të smeta, pushim të ta shkujmë. Kë? Këtë vendimin e... Tani, ajo iku ajo tani. Ose kuptuar më Kam, e kuptove rëndësirë tani. Po kryo, e tham 20 euro tash, nuk marim gjendë dorëzim tash. Ne thash, e heqi nga kërkesa e bashkë. E ishte gabimi në rregullojë vazhdimit. Kalojmë te pika 8 e renditës. Projekt vendim për dhënien e ndihmës financiare për personat e dëmtuar nga zjarri dhe nga përmbytja. Përqendroni tani se mos bëni dhe karatë në gabime, pastaj tonia se e nga provë. Përqendroni. Ja do flasë momi që ishje me tjeta. Nuk e sërë shumë të falë, Jo, para se të filloj diskutim, nuk ka një pyetje. A janë të siguruar në gjitha ato objekte dëmtuar që janë në pylle me linje, a janë siguruar në program? Asnjëri. Atëherë? Po, në shëroj që në Shqipërisë po siguroj tjetër. Atëherë? Ta siguroj Ju e bëra pyetjen, po, mund të kam një aktivitet privat atë. E kam në përgjegjësinë time, ore më ras zjarri mos e pajisë 50.000 euro. Ma jep ti mua nesër? Pra pyetjen tek do fal. ka mundësi. Ore më ras ish këndje elektrike të pajisë. Po, ma jep mua ti? Jo. E ti e këtë? Jo. Për 50.000 euro e marr me ti. Po. Atëherë.
Ta siguroj. Ka mundësi ta sqaroj Pyetje, s'ka më për këtë pyetje që bëre. Po madje njeriu është siguruar. Pse duhet të kjo para pa përdorur Po e këtu është esenca e respektimi. Sepse në harkun kohor ka ndodhur dy fatkeqësi natyrore në Shqipëri. Një përmbytje në korrik gusht, s'ka më flas. Unë Jo, se mos kam sjell jam. Po unë është si ka Një përmbytje zjarri i madh në korrik gusht dhe një përmbytje janashku. Dhe për këto dy fatkeqësi natyrore, që na kanë kapur dhe neve si Bashkia e Belenës, qeveria ka nxjerrë një vendim qeverie dhe thotë me që ka ndodhur një katastrofë e tillë, një fatkeqësi natyrore, me VKM të kompensohen në mënyrë financiare sipas mundësive dhe buxhetit që ka dërguar Ministria e Përkatësisë. Edhe nuk ka lidhje fare me siguracionin. Por të ke shumë të drejtë, që çdo front duhet sigurohet. Fate në pse vjen tek ne? Zbatohet lidhje shqiptarisë. Do kaloj këshillë, Pse vortu? Pse do ta kanë dorë në për atë? po kështu veproi gjithë Shqipërinë, Unë arsyetimi tim s'kam se në dorën, pro, kundra, po ta psenoj, për një vendim, është vendim ai. Ai shti, nga qenë vendimin qytetarëve me të drejtën e tyre për të kompensuar. Atëherë unë pse duhet të bëjmë parë apo ta kundërshtoj? Se mund ta kundërshtoj. Po që se kundërshtojmë. Po kundërshtoj, çfarë do bëjmë? të ndërruar qytetar, ne Jo më fal, ndërruar qytetar të pjesës e qytetare. kundërshtuam të 15. Ju do kaloni? Jo, Ju do të bëni më. jo. VKM-ja kalon shit për fondin. Po ti dhe VKM-ja, po ti shteti. Ora nuk e kaluam. Po shteti dhe VKM-ja nuk do janë siguruar nuk janë siguruar. Se kjo është Unë fatkeqësi. vraj pyetje të Po pra, e para, e dyta kjo është më përgjithshme. Në Shqipëri nuk sigurohet jeta, tani korona nuk e ka Shumë siguruar. dakord me atë pjesë. Siguruar. Dhe e treta, unë si pas kërkesave që kam bërë qytetarët, në detyrën funksionale jam i detyruar që t'ja paraqes se t'ja kam bërë bashkisë dhe Këshillit Bashkiak, t'ja paraqes Këshillit Bashkiak. Këshilli Bashkiak ta verifikoj, ta mendoj, ta vlerësoj. Po unë mund bëj kërkesë që nuk ka shkoti do ta vjesh këtu që s'ta po pa. Po kërkesa verifikohet. Do ta verifikohet po. Pra më vjen keq, çdo kërkesë verifikohet. Si do verifikosh pajisje na ti? implementosh. Do të pajisja atë der. 50.000 euro. Si do verifikosh? Por nëse do më jetë komision ekspertësh me Dhe rëndje, për çfarë? Ja po dia unë. po do të shkojë, nëse ka mundësi bashkia do t'japi ai sa ka mundësi. Kjo është brenda atij viti që ka fondi që ka emergjenca civile shumë ka 4% të buxhetit të bashkisë. E livron ose livron, është vendimarrja juaj zoti. Unë jam i detyruar si pjesë e administratës së bashkisë, Bile kërkesat qytetarëve kanë bërë kërkesë për ndihmë financiare, për një problem që ka ndodhur. Është një grupim me vendim me urë qytetare, është verifikuar. Është drejtë e tani. Unë ta personi e pra ta si ka mençuar as i mençuar. Se ka marrë pyetje shumë të lehtë se e kisha parë pyetje fashiste. në Edhe s'përhyn e vratare, mua personalisht, si e ishë përhyn, që api janë gjithë poti që edhe dhe e vjetë, kajtë të mëlles. Po për ati të përgjeni shumë më dhe të ty, jo se unë, e poshë, e të vota. Poshë, ta të mëllë pa shpërgjë. po unë nuk ishte të unë si person, unë si punoj si bashkisë jam i detyruar t'ja paraqes Këshillit. Sepse ka kërkuar ndihmë me bashkinë. Shqipëria të thash që një Shqipërisë të cilët duhet kompensuar. Po, Pra unë kundërshtoj vendimin e Shqipërisë. kundërshtohem, Atë është Shqipëria e unë. do kalojmë Këshill do të bëjë Nëse i prele primet e ndryshme, o do ta pranoj, o do e kundërshtoj atë. Kryeministri tha do paguaj çdo rregull. Tani e paguaj ose paguaj? Të Jo, dëgjoj do të paguam se paguam është vendimi jonë. O doktor. Unë si punoj jam detyruar të bëj kështu. Po, një minutë. Të dëgjoj edhe Matistën. Ju e bëra pyetjen për të sqaruar vetëm. Disa pyetje kam bërë dje dhe kam marrë përgjigjen. Pasi ne ma vite që shkuar pyetje, po nuk e di. Kemi diskutuar dje në komision, goxha do ka kaluar pritshmëri tonë materia e komisionit ditën e pardjeshme se ti ishte pushim. Dhe unë kam kërkuar vetëm disa gjëra shtesë aty për dokumentacionin dhe komisioni antarët që aty aparat bashkisë ka thënë që i kemi të gjitha këto. Kam kërkuar edhe konfirmimin nga policia gjë që zjarri masiv është konfirmuar nga
dhe nga policia, dhe nga zjarfiksja, dhe nga media, se këtu kemi qenë në qytet kur ndodhi zjarri në pjesën e kodrës të elektrit. Tani për pjesën e verifikimit është ngrit grupune nga Bashkia e Gjyqin e nuk e bëjnë dot këtë. Na vjen kërkesa, na vjen certifikata e pronësisë, na vjen gjithë dokumentacioni që i pam dje që i kanë zotërit aty në dosje, i keni dhe ju ndoshta këtu. Ne diskutuam dje, vetëm thjesht të kërkojnë dokumentacion shoqëror, certifikate e pronësisë, foto, proces verbale, firmat e zjarfikësisë dhe policisë, dhe që është bërë dëm, dihet. Tani se unë nuk vërtetoj se janë 10 koshere apo 20, këtë nuk e verifikojmë dot asnjë asnjëri. Është grupi punës. Dhe mira do jetë që gjithë këta që bëjnë aplikimin në Albania i shënojnë atje, duhet bërë edhe një verifikim. I shënojnë që unë kam 50 koshere, ne nuk mund të themi tani kemi 100. I shënojnë tek Albania, kur aplikojnë e kanë të shënuar në djenin tim. Janë registruar për koshere me që dojnë më beti tek Rusia. Janë limu koshere? Koshere uri. Janë registruar koshere janë me një. Të dy vëra koshere. Janë sepse marrin Po pra marrin komisimin nga shteti ata seleksionin. Komisioni e bën se ne do ta aprovojmë. Po ti marrë nga shteti, Olandi. Se komisioni e bën Sa mundësi, Olandi, ja e që të penë diçka. si nuk do vi foto. Tam përsim në këtë se përse është komisioni bashkisë. Adi. Komisioni dhe një parë. O të tri. Një sekundër e Olandi, një sekundër ati. Tani, të thosha dhe unë për fjallë, për që jemi. Tani te këto, se këto kanë një vit që kanë do të fatësi. Edhe të ndërëm e komisionës, kemi që shikojmë atë se ka kaluar. Tani, ne që tjetë me që është dhe publik, pavarësisht se ata kanë kritere për plotësimin e dokumentave, duhet që lumjedia, punja kam dhe në komision që veç proces verbali në zjarfiksja, aty të jetë dhe një emri i të plotfuqishëm nga policia në mënyrë që se do zjarri është dhe policia atje dhe zjarfiksja, janë të dyja palë. E dyta, për certifikatat e pronësisë të tokës, që t'jenë të rregullta dhe në bazë të tokës, në qoftë ai ka një dynim tokë, për një dynim do që të doj shteti ullin atje. Në një dynim qoftë ka një dynim bile në 50 ullin, për ai do shë. E treta, bajshënim ore ka mundësi o ekspert, o muzo, po jemi mbjede këtu tani, dere mua mbjede Sharovan që këshiltari tani, te që të lade pronësis, duhet jetë e tjetra. Foto, duhet bërë fotot që të kapet gjithë si përfaqe, jo të kapet një grope aty. Fotot duhet jetë pasta dhe të qarta. Dhe në momentin që bëhet kërkesa, ka i komisioni që ngrihet nga bashkia, të kemi dhe ne një përfaqësues të këshilli, një ose dy antar këshilli tjenë të komisioni, që neve gjithë informacionin për dokumentacionin gjitha e kemi të marrë dhe na antar i këshillit dhe na sqaron për këto gjëra. Tani unë mendoj që këtë dokument, se këto janë këto ka zgjedhë shteti për kompensimin na përmbytje dhe na zjarr. Unë mendoj që këtë dokument ta kalojnë, se përderisa këto janë me procedurë verbale, me komisioni. Nuk verifikojmë dot gjë, po. Na kalim një kohë, na më brave tutje, na sot o klube tutje, në komision do të ketë një ose dy na këshilli, foto të jetë qarta, certifikata e pronësisë, e gjitha këto dokumentacion për çdo dosje të jetë të rregull. Tani, po lene se avon tani, po çfarë pyetje me këtë? Urdo. Kjo është në vjetshme, po.
Edhe si vjetë. Edhe mi. Një pjesë e si Po vjetë. vjetë që janë përmbytjet janë si vjetë. Si vjetë janë përmbytjet i keni, përmbytjet i keni me foto. Janë të ndarë. Përmbytjet janë me foto të gjitha. Gjashtë familjarë që të shkuar janë me foto. Ndërsa zjarët, u bë masive, u dhanë avela dhe Pa këllë nga të pikë, një sekundë. për nga policia, unë jam plot i Tani me daktar. policive ato, nuk po të pjesë për që tjetë, nuk po të O, Muzo. Mos u qonë në nga di Muzo. Ka më dokumentacion të këtij tipi nga perioda e vjeshtme deri në sot po flasë këtu, ke dokumenta të tjera që si ke pru, edhe pse si ke pru, sepse nga këtje tutje, e gjëve që ata këtë. Po. E gjëve. Po s'ka dokumenta. Apo një kompjuter. Dhe pa e këtë po të bëjë. Të ja për një. Se që ata kretari kam shmuar. Mi, po si bjelo Inderuar si bjelo shumë, tu dhe kështë më të gjitha kërkesat janë administruar tek i Albina gjithemine. Më ka bjerë mua një kopjo njive të këshillit bashkë sekretarës dhe janë të gjitha kërkesat të dokumentuara të gjithë qytetarëve që janë dëmtuar dhe kanë bërë kërkesa. Nuk ka kërkesa të pa shqyrtuara nga komisioni, nga ajo për zjarret dhe për përmbytje. Por kemi raste tjera, kemi dëmtim stallash, kemi dëmtime tjera që ne nuk i morëm në shqyrtim për arsye sepse edhe për këto të dyja nuk kemi asnjë kërkesë të pashqyrtuar. Mbyllën dokumentacionin. Në zyrën time, në domethënë institucionin që kemi ne, nuk kemi asnjë kërkesë të pashqyrtuar. Po, një herë me që jella foto. Po, A këtë gora dhe poshtë, pashme këtu s'ishte. E këtë disë. Po si se është. Është do ta bëjnë ty do. Po e këtë atë Brava fare. përmbytja, është përmbytja, 6 veta janë përmbytje dhe 20 veta janë. që nga në mbrava. Po ma më vjen keq. Rajtë të të që po t'jetë më se nuk do. Nuk kam Nuk do vini më po. dhe janë shumë të dëruar. Unë jam plot si dakord me vërtetë i Kisha unë një diçka. Për arsye, por për nga policia të shtojnë nga numëria e për të zjarre me qëllim. Nuk jetë në masë në zjarre për po. Atërme qytetari vetë. Janë tjera më të të. Kisha unë një diçka. Qeku t'japë. Po atë rrugën unë. Në ëndër ka ardhur dhe ke bërë kurse e pa në komision. Po. Atëre kjo ka shumë që për kërkesa e ka ndodhur edhe një mbytje, ka fshirë dhe për urën. S'është se ke futur. Për urën Po. e kemi Ajo është kushtruar. një urë elementare. Urë Pse nuk kalojnë dot. ajo unë do bëj një projekt jetë është elementare. Pse se ke Po, kaluar me e lami ta bëjmë në periudhë që Po çfarë do të bëjmë në periudhë? Ja do të urën në moment. Dije ka ne çfarë do të bëjmë ata që ishin për të Po, mëra. basit për basit për fundon. Rreshe nuk e ka as Ne bëjmë një periudhë qeshore që të zjarret Pati këtu mbet kafsha. i këmbë kafsha. I kam dhënë kryetari Ishi këtë kryetari. Një drejtuesi emergjent. po pra, do me këshilltar tjerë, me kryesinë. Dhe një vizën me mua. Po ja kam dhënë telefon. Unë me një firmë nuk e bëj dot. Po, Jo. Po, Gatif, po me një Gatif. firmë. Tani këtë dokument ka edhi në votim. Atëre, pro. Po jo këta që janë tu, pro. Absenim kundra s'ka. Pro janë. Atëre kalon dhe këtë masë. Se zjasim, jemi të kërkesa. Tani, o, Mospiro, ej. Tani, ka mundësi të o bu. Mbaruam bash, vazhdo. Tekim ne. Po tikim. Në të serë më që Faleminderit. Vazhdoj me leximin e kërkesave që mos vonojmë tani ore mos Punë të marrë, shumë faleminderit. Atëre kërkesë Këshilli Bashkiak të Bexhen nga shkolla 9 vjeçare Afrinuseri të Belen, kërkesë për vendosje në emri
Albez Rama në ka qetur i qytet të Belerës. Albez është djali ka ndruar jetë në moshë shumë të re, ka qenë një sportist, ka lodhur me moshat, e ka shumë gjëra të tjera, ka bërë kërkesë shkolla në vjeçare Armin Rustemi, këtë kërkesë ne ja delegojmë bashkisë për ta sjellë si projekt vendimi. Jeni dakord? Jeni dakord? Po, dakord jemi të gjithë. Ka kundra njëri? Jo. Atëherë dakord. Ja përcjellim bashkisë për ta sjellë si projekt. Dhe më poshtë. Lënda që shkjotim. Të jetë pjesoj, pra njësi, por ju dërgojmë vendime e kërësisë fshatit për hapjen e rrugës së kërkuar nga Zoti Jano Meshini, fshati Peshta. Është një këti përgjigje për një kërkesë që është bërë për hapjen e rrugës. O, Klatir, më flazhu. Kërkes, drejtuar bashkisë, qirë bashkjak për tjeni kryetari Ramosa. Unë është në quajtur një myshteak Tena, banor i fshatit Ormov, parashtoj kërkesët një, si më poshtë jam një familje me vështirësi të madhe ekonomike, durojmë e trajtojnë me kem, me dializë, vetë janë në pension minimal, në këto kushte, Vanesa, kushte, do me dhe kërkon për rehabilitimin e banesës, për di financiare, në rregull. Ja delegojmë bashkisë. O, Matilda, drejtuar kryetar bashkisë e Belerës të Larmos. Unë që po i shkruaj që këtë kërkesë, faktikisht është jam dritan Mustafa, administratori subjektit e njojnë që përtë jam takim pagues. Kam treguar me fakte dhe me ky e o Se dëgjuam, se kuptuam. Morëm vesh se çfarë tek. po të bëni mua Jo, nuk bëjmë muhabet, ti po me sekretare. atëherë. Edhe Ka bërë dritan Mustafa e djali Selimi, ka bërë kërkesë Mustafa. Po, e kuptuam tani. Çfarë kërkon për parkim e biznesit tij. Ka për parkimin në bashkia listën ku do vendose. Ne kemi miratuar njerë, ku do vendose parkije publike. Atëre, këtë kërkesë nga bashkisë parkimi ja delegoj bashkisë që të merret të saksoj dhe mundësisht ja zgjidhë këtë problem. Atëre, Çfarë parkimi do unë në shkruaj çfarë parkimi? Exacte çfarë parkimi për taksi. unë në shkruaj fjena kërkoj nga bashkia dhe këshiri bashkiar ndihmë për koridori shkollës të Gimnazi të jepje me koridori shkallë, Ka një pesë.
Vazhdoj shtata dhe 5 pikon. Edhe të kërkon janë me shpyrë dorë dhe... Jo, po si pranoni me të shkojnë sekretare të vjetë shtypë. Të vjetë shtypë Jemi lajë. Kërkoj Sadik Vafi që përmes suktesës për ndihmë financiare nga Bashkia e EPD, duke i vërri për ndihmën me pjesën e bashkë dhe qenë se familja ime e zjarë tim ka probleme shëndetësore dhe kërkon ndihmë financiare. Ja delegojmë bashkisë. Unë në shkruan e tira Gjepra, kam... E pra, se kemi të një ndaj, është trajtuar në parë, për kërkesë tjetër për ndihmë përsëri. Është trajtuar. Unë në shkruan e tira Gjepra, kam... i valid. Me të morë shkruan. Financiare për arsye shëndetësore. Edhe kjo kërkon ndihmë financiare për arsye shëndetësore. Se do të merrem kepa. Edhe ke? Ka tjetër. Jo. Mirë atëre. Ka mëllë. ka dhe të mësime. To letrat i detruan, po kemi dhe një çështje tjetër, po.